Puna e mirë në gjësande të rëgën aftësin e mjeshtërit, punë kryrësit. Qëfar dhije do të me pasë me ditë krejnë të kryesa? Njëtën ko, sa janë, ku janë, që janë duke bërë. Mi afsiguruar rëzku në tyne, më përkujdes për to. E Allahu, nëse da, apo kur të danë, mund, kur të dëshëran, mund, ka mundësi, ti bashkaj këto krijesa. Qetoj në qilë, qetoj në tokë, e të tjerë. Në vazhde, sjell prapë edhe një argument tjetër për fuqinë e tina. Pra o ju njerës, o ju me kasë njëherë, për dhjetë të tjerë, ju besimtarë, aja është Allahu i cili lëshën shqipa se të destoka dhe në gjallë. E nëse ka mundësi ta bëj këtë dhe ka fëqit ta bëj këtë, e pësa s'ka fëqit të rinjallë juve, sëresh, pasë të vdesni, e të kalbeni, e të bëheni dhe edhe pluharë. Pësa s'ka mundësi. O ju njerës, Allah është ai cili, për argumenteve të Allahot, që të tregojnë për njëshmërinë tina, për fëqinë tina, për urëcitë tina, është khalqë samavati vë ardhë, vëma bethë min huma min dabë. Është krijimi i qiejve të mëdhej, të pafund dhe i tokës. Për argumenteve për ekzistimin e Zotit, për fuqinë e Zotit, për pushtetin e Zotit, për dijen e Zotit, për urtësinë e Zotit, shikaj këtu krijesa të mëdha. Shikaj këta qiej dhe këtë tokë. Shiko precizitetin e tyre. Sa janë precize në funksionin dhe tyrat e tyre që i kryjë? Qëka të regën kja? Puna e mirë në gjësande të regën aftësin e mjeshtërit, punë kryrësit. Gjdo send i prodhuar, sa më i kompletuar, të regën aftësin e ati që ka prodhuar. E këtë tokë dhe këtu qiej, ma dje, pa thëtë Allahu, wa ma bethë min huma min dabe, dhe këtu gjallesa të cilat i ka krijuar për qiej dhe për tokë. Gjallesa, dabe është dhe krijes e Zoti që levizin tokë. Nuk hinë pëmë të përimet, së levizin. Gjdo hajvan, gjdo krijes me shpirë që levizin, se shka thonim në këthiri, këtë futën me lachet e futën, gjimët e futën, njerës të futën, hajvanati, krejt me gjithë dalimet e ngjyrave të tyre, specieve të tyre, formave të tyre, e tjere, krejt këtu miliona krijesa, që kanë qenë, kanë shkuar, vinë tjera të shkojnë, derin kiamet, të gjitha këtu e në argumente, për fëqinë të madhe të Allah, për dijen të madhe të Allah, ta na i din Allahu ato. Asë një prej tyre nuk i ikë të madhe të zëtë, asë gjëma dje prej tyre nuk i shpëtan, për levizive të tyre. La ilaha illallah. Qëfar dije do të me pasë me ditë krejnë të krijesa? Njëtën ko, sa janë, ku janë, që janë duke bërë, mi afsiguruar rëzku në tyne, më përkujdes për to, e tjerë, e tjerë. Qëfar didhët me pasë? Veç Allahu, e shdija ti në mundet. Dhe shdija ti, absolute. Pastaj, format e ty në krijesave, lidhshmëria njërës me tjetërë, e që krej këtu pastaj janë shërbim të njeriut, për kjo është kombinim, i mahnet shumë që mahnit njerion. E mahnit njerion kë kombinim i këtyre krijesave. Krejt këtu të regojnë për fuqinë e Zotit, për urtësinë e ti. Dhe se ai meriton të adhurohet, e askush tjetër pas tina. Wa hua ala gjemaihim, idha jeshahu qadir, e Allahu, nëse da, apo kur të dan, mund, kur të dëshëran, mund, ka mundësi,
të bashkaj këto krijesa, që jetoj në qilë, që jetoj në tokë, e të tjerë. Mund të bashkaj këto krijesa në përtefsire e gjemi, mund të bashkaj kur të dalin para Allahot në ditën e gjykimit. Pra, që shka mujt me i kriju në këtë dënja, që shka mujt me i kriju këtë aqeje këtë tokë, që shka mujt me i kriju këtë krijesa, i ka përmen kriju në ere këtë të ngurë të aqeje dhe tokë dhe qka ka me styne, e pas taj krijesat, shtazët, gjinnët, melacet, njerëzët, pa qenë fare, është vështirë për te, me i bashku bashkë edhe një herën ditën e kiametit, e jo pa shamallin e ti.